Sa dhe me lajimin të kështu, sa dashuron për 1 deri në 100. Tregom drejt. Tregom drejt. Tregom drejt. Me rajt. Kiç fare. Lili, Lili është tipi që për një me atët duhet me dasht. E ke gjetur personën e gabuar t'ja bërsh këtë pytja. Si duhet pysh është dikon tjetër për sa e duhet me lajimin. Dijon, unë në fund të fundit jam gruaja. Duhet me paskon dashnorja, ishte më me tjetër. Mirë, a keni ju lidhën e juj deri në këtë pikën që sot me lajimin thot për duhet dikon për një javë ditë e du. Shka i thu? Po e nëzom, hipotetike. Milaimi ka 3 porosi prej me, e që ditën e parë dhe në vazhdim. Po pytje më do këtë se kuptove. E kuptova shumë mirë, po nuk po du me u përgjigj. E më së përgjigj, po. Po ti mos më bëj mu intervist, a i po më bën. Jo, s'po të baj intervist, po ja përgjigj, ja më së përgjigj. Hajde, hejda. Hajde, me që shëtë i përgjigjim. Dë gjonë nuk ka relacion që s'ko gjelozi. Në vërtet. Por ne prej që jemi bashkë, në jemi kur nuk e ka rajtë. Jam me shoqe, jam me shoqe. Jam këtu, jam këtu. Nuk di me rajtë. Edhe problemi i dashnisë. Mborë që ka kuptojna me fjollën dashni. Unë e kërkoj për i grusë respekt, vlerësim. Dhe ju është dashnia me madhe. So më dënë kjo mu fares, më interesonë. So e du në këte, për shambull, silja në familje, po të marrë shambull, ma ti është në mbrom, të zëmë. Eda thot, mu më thot, në familje, mel, nuk jam mirë, jam e lodhur, do i këtë shtrijem. I këtë shtriju, vojza zakonisht e vogla flanë me mu. Unë kure marra te, përqafoj, e qoj, gjdo mbromje, para se të flanë, e ledhatoj, baj masaj. A po kupton? Vojzës. Po, më thot një dit vojza, më ka thonë një shok i shkollës, kjo histori brillante, që ti nuk e ke babë me lajmë zekën, ti vetëm e ke po në TikTok. Apo kupton? Dhe vajza vritet shumë shpirtnisht. Thotë, unë babë mëre ka me lajimin, e nejse, unë vetëm e ka për historinë të nesërmen, ja baj befasi shkojnë klasë dë vajzës, në American School of Kosova. Për me bind. Që më duket para 2 vite, dhe vetëm njëri që këmë falenderu publikisht është Ardian Hoxhën, i cili më kanë ndihmu në investimin matë malë, sponsorja maj malë është Ardian Hoxhën një time, se më kanë ndihmu për vojza. Mi ka morë... Bravo i qoftë. Po, mi ka morë në qerdhe... Sigurisht. Mi ka morë në qerdhe, unë nuk kam, nuk jetoj në atë standart që unë i kësha përbalu pagesën. Bile, vojzën ka bërtit se këm posë shkollë publike, dherë në klasën e nëmë, e ma u konë fa i kunit. Edhe kur futem atë në klasë, mësu se, wa, edhe i thati shukër, a e shef? Atë këmë thonë. Ky është babaj. Jo ma largë se dje, shkova me pritja, bona befasi se dyja tash janë bashkë, edhe një nonë ishte këthy prej Australisë. Po vojza 8 vjeqë, edhe po i thotë, a ky është babi Amelia sa? Do thotë, une kam një relacion tjash zakonëshëm me vojzat, edhe me të mdojat, edhe të gjithë kemi, po për shamull vojzat 16 vjetë i korë, ma banë, mësë më shtepre me të rej. A më këtanë? Që pe bjen ka jeta, mili, prindi mirë. Absolutisht, po. Për të lidur të pyrja që bërë, për dëshurin e për gjërat. Dëshuria, unë mund të them gjithë ditën, gjithë natën, e du, vdes për te, pres damarat, e gjitha me radhë. Njëri, sidomos partnerët që janë një kod gjatë bashkë, ndihë njëri tjetëri me lëkur. Dhe ndihë në shumë mirë se sa duhen, apo se sa nuk duhen. Për mua është ajo që ti bën për partnerin, jo ajo që ti i thua. E vërtit. Nëse Milaimi kishte emisionin e vetë të parë dhe ne unë ngritëm familjarisht dhe unë isha support të ti edhe teknik, edhe moral, edhe gjithka në regji ditën që ky kishte emisionin e parë, ajo është mënyra se si unë ajo dashnia, bravo. Në momentin kur Milaimi ishte i smurë me Covid dhe unë refuzova të ndahem nga ky dhe ndajta në spital, në dhome të përsa ditë këndjeti shtruar spital. E di më bëjtore se këta komuniku me... Përsa ditë ka ndetur kjo spital, unë mendoj që ashtu të regohet dashnia. Unë mund të them gjithë ditën e du, se du... E kjo spital e ti në hotel, tu po qef. Unë kam shku në vërë, babaj që humbi Eda prej Covidit,
kam dhe njerëz tepër tafër s'kan guxu më ofru, unë në vorrim se kum dosh shumë, nona kësaj me COVID unë e përdore, apo kupton? Dhe më thonë, forës kam kjo, të, kjo e tregon kjo, kjo dashnia. E, sa, që kjo dashnia. Po se mundemi me shtri parolat, dua shumë me gjitha më radhe dhe në mrame murreja, jo, valaj, ashtu nuk e nuk bëhet.